Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes ambasadores Yuri Kim në Tiranë kanë dhënë një mesazh të fortë Ilir Metës, duke e paralajmëruar që të mos sulmoj dhe kërcënoj gazetarët, të cilët i zbulojnë aferat dhe krimet e tij, të Monika Kryemadhit dhe LSI-s, banda më e madhe e hajdutëve në Ballkan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin rolin etik të gazetarëve në të gjithë botën, përfshirë edhe Shqipërinë. Ata janë burimi i llogaridhënies dhe informacionit. Ata janë thelbësor për demokracitë. Ata nuk duhet të sulmohen apo të kërcënohet sepse bëjnë pyetje të vështira dhe tregojnë faktet, shkruan Kim. Mesazhi i Yuri Kim erdhi në ditën ndërkombëtare për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë së krimeve kundër gazetarëve, si dhe disa ditë pasi Meta kërcënoi gazetarin Adriatic Doçi, i cili i zbuloi një skandal me dhënien e shtetësive shqiptare në kundërshtim me ligjin. Meta gjatë 3 viteve u kishte dhënë në shtetësi njerëzve të krimit dhe korrupsionit, duke i paraqitur si asete kombëtare. Pas zbulimit të aferës, Meta e kërcënoi gazetarin me burg. Në fund të javës që kaloi, sulmet dhe kërcënimet e Metës u dënuan edhe nga reporterët pa kufinj. Dënojmë komentet denigruese të presidentit Ilir Meta dhe kryeministrit për gazetarët. Meta ofendoi Adriatic Doçin e Report TV kur ky i fundit publikoi investigimin mbi dhënien e mundshme të nënshtetësive. Doçi u vlerësua nga kundërshtari i presidentit, kryeministri Edi Rama, i cili megjithatë e kishte trajtuar Klan TV si gënjeshtar për raportimin e tyre të mëparshëm mbi përfshirjen e tij në kontratat të pretenduara korruptive. Udhëheqësit politik në Shqipëri duhet të shmangin aplikimin e standardeve të dyfishta, thuhet në qendrim. Është hera e parë që nga 97-a që një president kritikohet nga ndërkombëtarët për sulme dhe kërcënime ndaj medias. Asnjë nga presidentët e mëparshëm me përjashtim të Sali Berishës gjatë regjimit të tij të parë nuk është kritikuar dhe akuzuar për kërcënim ndaj gazetarëve. Ilir Meta kërcënon dhe tenton të blejë çdo gazetar që u thotë të vërtetën shqiptarëve rreth veprimtarisë së tij të zezë, ndërsa Sali Berisha i fuste në burg, i dhunonte dhe i rrëmbente me anë të shikut gazetarët e pavarur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.